Vitet e fundit, Bregdeti i Kunes po kthehet në një nga destinacionet kryesore për të pushuar, i rrethuar nga pishat shumëvjeçare. Ky bregdet ka tërhequr vëmendjen e shumë turistëve të huaj, të cilët kanë qenë të shumë dhe këtë sezon turistik. I heard about this bar from other tourists. Kam dëgjuar për këtë vend nga turistët tjerë që kanë qenë. Ma folën shumë mirë për natyrën këtu. Kështu vendosa të vi dhe unë. Ma pëlqen shumë plazhet shqiptare. Janë shumë të bukura dhe unë jam manitur. Më pëlqejnë ushqimet tuaja tradicionale, gjithashtu dhe njerëzit janë shumë mikpritës. Besoj do ta vizitoj përsëri, ndoshta pas disa vitesh. My husband and his son they've been in Albania before. Bashkëshorti im së bashku me fëmijët kanë qenë më parë këtu dhe është një nga vendet e tyre të preferuara. Kemi ardhur dje në Shqipëri dhe do të qëndrojmë për 8 ditë. Impresioni i parë është fantastik. Darka ishte e shishme. Njerëzit janë shumë bujar. Deti dhe pamja nga këtu lart është fantastike. Është një vend shumë i bukur. Rëra, deti janë perfekt për fëmijët gjithashtu. Kështu që do ta vizitoj përsëri. Mungesa ambienteve akomoduese nuk i ka penguar as pak pushuesit të zgjedhin plazhin e Kunes, kryesisht për pushim ditor, por ka dhe nga ata turistë të huaj me rulot, të cilët e zgjedhin këtë plazh për qetësinë dhe bukurinë që të ofron.